Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma, ju përshëndes sërish, mirë se vini në rubrikën Opinion, ku në dalim e këtë herë në lidhje me inteligjencën artificiale, e cila duket se po bën hapa galopant, e nga ana tjetër do të çojmë edhe anën e erës të teknologjisë, sa i takon edhe reduktimit të vendeve të punës, por gjithashtu edhe implementimet në institucionet shtetërore. Për të biseduar, kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio Armand Bertanikën, inxhinier biomjekësor. Mirëmbrëma, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje dhe kënaqësit jam pranë jush në News 24 TV. Faleminderit shumë. Gjithashtu do të kemi në një komunikim të drejt për drejt me Skype edhe ekspertin IT, Said Dulevic. Said, mirëmbrëma, faleminderit shumë që jemi ne. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirë, do ta nisim me një herë zhvillimin e kësaj teme të rëndësishme e cila duket se ka tërhequr qure edhe shumë vëmendje në kohët e fundit me zhvillime të ndryshme edhe nga ana e Elon Musk. Për të biseduar e nisim bashkë, Armand, duket se kemi ndryshime të shumta. Si e shikon trendin e këtyre ndryshimeve teknologjike në vendin tonë për të ndalur më pas edhe tek inteligjenca? Aktualisht Klevisa duke patur parasysh, domethënë sepse këto janë tematika mjaft interesante dhe mjaft atraktive për ne të teknologjisë dhe kryesisht të bioteknologjisë. Po shikojmë pikërisht pra që për një kohë të shkurtër bioinxhinieria dhe bioteknologjia po ecin me ritme shumë të shpejta. Domethënë krahas pajisjeve aparatura të ndryshme të cilat po krijojnë dobi të sistemit shëndetësor, ajo që është pikërisht pra goli më i madh që mund ta themi ndryshe, ishte krijimi i chipit Neuralink. Domethënë që unë do ta thoja ndryshe si një implant elektronik, i cili është implementohet edhe për herë të parë në trurin e njeriu. I cili aktualisht ky implementohet në trurin e njeriu. Po ajo pikërisht pra që për para se ta nis, shpesh kemi dëgjuar pyetje mjaft interesante se apo na dominon kjo inteligjenca artificiale, sepse çfarë është zhvillimi i teknologjisë është lidhur shumë me inteligjencën artificiale, sepse ne kemi përmendur vazhdimisht që përpara se të hymë kjo pjesë, krijimi i chipit, çfarë është ky implant elektronik, kaq i habitshëm realisht, që globalisht është kryer në një kryefjalë të mediave, inteligjenca artificiale konsiderohet pikërisht pra është në shërbimin ton. Është, domethënë, një apo po e them shqip edhe të thjeshtuar, pra ato që na ndjekin, është një gjuhë programimi ose diçka gjuhë programimi të implementuar në një mikrokontroller apo në disa mikrokontroller të programuara mirë për të kryer një apo disa funksione të caktuara. Le të kthehemi pikërisht pra ke ky chipi Neuralink, pa, që është bërë, domethënë, mjaft i famshëm. E që duket se do ndihmoj edhe njerëzit. Po, po, synimi kryesor. Ky implant elektronik që unë e them në gjuhën e bioteknologjisë. Domethënë, në vitin 2023 pati atë fazën eksperimentale që mori edhe afirmimin nga FDA approved. FDA approved pikërisht pra është konfirmimi i administrata amerikane, konfirmimi të medikamenteve, gjithashtu edhe aparatura mjekësore për t'u aplikuar në sistemet shëndetësore. Pra në tek njerëzit. Domethënë, implanti elektronik Neuralink konsiderohet domethënë një chip i cili implementohet në trurin e njeriu për një qëllim kryesor. Nëse një pacient, e themi ne në bioinxhinieri ose në bioteknologji, nëse një pacient ka pasur një masë tumorale në cerebral, në trurin tonë, apo në trurin e vet, dhe kjo masë tumorale u ka shkaktuar pacientëve paralizë ose në gjuhën tonë i themi dhe palepsi, kjo paralizë lokale, që do thotë një paralizë krahut për shembull, ose paralizë të këmbës, apo dhe paralizë gjenerale, për të bërë të mundur rikuperimin dhe rikthimin e pacientit në domethënë rehabilitimin e pacientit në fazën fillestare, por jo aq uniforme siç ishte, domethënë, që të marrë një gotë ujë apo një shishe, implementohet chipi elektronik, që është i përmasave të mikrometrit. Dhe ky chip elektronik për një funksion, do të ketë vetëm një funksion chipi nëse vendosen trurin e njeriu. Sigurisht, në bazë të domethënë do bëj vetëm diçka të vetme për ta nënvizuar këtë gjë. Faktikisht momentalisht ky chip elektronik që unë i them implant elektronik lidh rrugët neuronike dhe implementohet në trurin e njeriu, pra në sistemin nervor qendror. Që do thotë, truri i njeriu ka dendësinë më të madhe të neuroneve, të nervëve neuroneve, të cilët qarkullojnë pikërisht pra rrymën, sepse ne jemi qarkullues të rrymës elektrike, po të mikroamperit. Nëse pikërisht pra kjo masë tumorale, po themi një adenom, apo dhe karcinom, të cilët i themi në gjuhën shëndetësore, është ekstraktuar nga pacienti, dhe kjo masë tumorale u ka dëmtuar rrugët neuronike. Çfarë? Sinapset, lidhjet e komunikimit midis neuroneve, pra biorrymat, që e themi në bioteknologji, implementimi i chipit me disa fije elektrodash, bën të mundur lidhjen e neuroneve me njëri tjetrin, për të rikthyer pikërisht pra pacientit lëvizjen e tij fillestare. Kështu e shpjegojnë bioinxhinierët, sepse dhe
Neuralink. Për ta thënë, ndoshta edhe më shkurt, edhe më thjesht, edhe për gjithë qytetarët që na ndjekin. Do të ndihmojë për një funksion caktuar për një problematik të një personi të sëmur, apo sigurisht për një person i cili ka pasur një masë tumorale, domethënë kjo sigurisht është shpjeguar në neuroshkencë. Ka pasur një masë tumorale u është dëmtuar një zonë ose matricë, një zonë nervash, implementimi i çipit me disa fije elektrodash lidh pikërisht sinapset, fundet neuronike për të rikthyer lëvizjen dhe për të evituar paralepsin ose paralizën. Pra e themi ne në këtë aspekt. Është shumë beneficiare, sepse disa aktualisht janë mjaft skeptik që thojnë do na vendosin çipin në tru. Çipi, ky çip në tru që është krijuar, vendoset për një qëllim, për qëllim beneficiar, për të rehabilituar pacientët të cilët kanë pasur probleme. Na, pasur është bërë neurokirurgia, e qartë, pra në shërbim të qytetarëve. Mirë, sa kemi avantaje, kemi edhe disavantaje, në fakt dua të ftoj edhe në këtë komunikim, në këtë